Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në Durrës ka shtuar kontrollet në subjekte të ndryshme për gjatë gjithë vijës bregdetare në hotelet e Durrësit. Në bashkëpunim me institucionet e tjera është ngritur një task force për të konstatuar problematika të ndryshme. Objekti kontrollet janë baret, restorantet, tregjet ambulante që tregtojnë për gjatë vijës bregdetare, por edhe dyqanet dhe supermarketet. Elton Baraku, drejtori i AKU-s për degën Durrës, u shpreh rreth këtij aksioni, të cilësoj si shumë të rëndësishëm për shkak edhe të temperaturave mjaft të larta me të cilat po përballemi. Në kuadrin e sezonit turistik veror, është ngritur një urdhër nga kryeministri, është krijuar një task force, edhe ne kemi shtuar kontrollet në bregdet, në restorantet, hotele, edhe në tregjet e frutave perimeve. Kontrollet janë intensifikuar shumë, sepse temperaturat janë shumë të larta, edhe puna jonë është në gjithë bizneset në bregun e detit. Para ku thotë se në rastet ku ka pasur problematika, ja vendosur dhe gjopat. Deri tani nuk kemi pas ushqime të skaduara, nuk kemi pas problematika. Në rastet që kemi pas problematika, i kemi bërë në bashkëpunim me krimin ekonomik, po për shkelje tjera janë marrë masat, gjopa, si pas procedurave që kemi pas. Të gjitha subjektet e zonës së plazhit, si pas ti, vazhdojnë të mbahen në monitorim. Të gjithë hotelet janë duhet një inspektuar, si pas planit që kemi nga drejtoria përgjithshme e AKU-s. Deri tani nuk kemi pas problematika, për në rastet që kemi problematika, ne morim masat si pas ligjit.